Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Ky emision transmetohet i regjistruar paraprakisht dhe jo në studio, në përgjigje të udhëzimeve për distancimin shoqëror. Filloj me lajmet. Numri i vdekjeve nga koronavirusi në Shtetet e Bashkuara është rreth 4100 sipas zyrtarëve të shëndetësisë. Shtetet e Bashkuara kanë tani 190.000 persona të konfirmuar me COVID-19, numri më i lartë të infektuarve në mbar botën, i cili po i afrohet 1 milionshit. Në Amerikë, New Yorku është epiqendra e sëmundjes. Në shtetin e New Yorkut janë deri tani mbi 1500 të vdekur. Zyrtarët amerikanë synojnë të ndërtojnë qindra spitale të përkohshme në të gjithë vendin për të përballuar mira rastet e reja me koronavirus që diagnostikohen çdo ditë. Zyrtarët e shëndetit po bëjnë thirrje njerëzve të zbatojnë urdhrat e qëndrimit në shtëpi deri në fund të prillit për të zbutur fuqinë e virusit. Presidenti amerikan Donald Trump tha se amerikanët duhet të jenë të përgatitur për ditë të vështira që do të vinë, për sa i përket betejës kundër koronavirusit. Presidenti bëri komentet në konferencën e përditshme të shtypit që mbajti mbrëm në Shtëpinë e Bardhë. Amerika duhet përgatitet për të patur të paktën 100.000 të vdekur nga koronavirusi gjatë muajve të ardhshëm, paralajmëroi ekipi punës së Shtëpisë së Bardhë. Parashikimet sugjerojnë se nëse nuk do të ishin vendosur masat e distancimit social në të gjithë vendin, do të kishin vdekur 1.5 milion deri në 2.2 milion njerëz. Sigurisht, ky është një parashikim bazuar në të dhënat e asaj që ndodhi në Itali dhe duke parë të gjitha modelet. Siç e pam në prezantim, këto janë parashikimet tona, nga 100 deri në 200.000 njerëz. Në të vërtet besojmë dhe shpresojmë çdo ditë se mund ta përballojmë më mirë situatën, pasi kjo shifër bazohet në presupozimin se jo çdo amerikan do të bëjë 100% të përpjekjeve që na kërkohen. Por unë mendoj se kjo është e mundur. Koordinatorja e Shtëpisë së Bardhë tha se numri i vdekjeve pritet të rritet me shpejtësi. Do të shohim një trajektore të mpret të vdekshmërisë nga virusi. Ajo do të rritet dhe pastaj do të bie, dhe rënja do të jetë më e ngadalë se sa rritja, dhe ky është problemi vërtet. Sa mund ta ulim numrin e vdekjeve? Presidenti Trump tha se amerikanët duhet të jenë të përgatitur për ditë vështira përpara në betejën kundër koronavirusit. Dua që çdo amerikan të jetë i përgatitur për ditë vështira që na presin. Do të kalojmë 2 javë të vështira dhe pastaj shpresojmë, siç parashikojnë dhe ekspertët, dhe unë pasi e kemi studiuar shumë këtë situatë, do të fillojmë të shohim dritë në fund të tunelit. Por do të jenë 2 javë shumë të dhimbshme, shumë të dhimbshme. New Yorku vazhdon të jetë vendi më i prekur nga koronavirusi në Shtetet e Bashkuara, me rreth 1550 vdekur, shumica e tyre në qytetin e New Yorkut, i cili pret që gjërat të keqësohen gjatë javëve të ardhshme. Megjithë parashikimet e zymta në Shtetet e Bashkuara se shumë njerëz do të vdesin nga pandemia edhe nëse vazhdojnë të ndiqen masat për distancim shoqëror, një prej anëtarëve kryesor të grupit të punës pranë presidentit tha se përpjekjet për të zbutur përhapjen po japin efekte pozitive. Dr. Anthony Fauci thotë se distancimi shoqëror vazhdon të jetë përgjigja për problemet që po kalon vendi. Drejtori i Institutit Kombëtar për Alergjitë dhe Sëmundjet Infektive, Anthony Fauci, thotë se përpjekjet për të zvogluar numrin e jetëve të humbura nëpërmjet masash që zvoglojnë ndikimin e pandemisë koronavirusit po jep efekte. Zoti Fauci e bëri deklaratën ndërsa Shtëpia e Bardhë njoftoi lajme të zymta duke parashikuar se rreth 100 deri në 240.000 njerëz do të vdesin si pasojë e COVID-19 në Shtetet e Bashkuara, edhe nëse distancimi shoqëror vazhdon të ndiqet. Jemi vërtet të bindur se masat që po marrin do të shërbejnë si marifet për ne, sepse ajo që kemi është një rritje e rasteve të reja në një normë të caktuar. Kur rastet e reja të stabilizohen, efekti i dytë është më pak shtrime në spital, efekti i tjetër është më pak të shtruar në njësitë e kujdesit intensiv e përjedhoj më pak vdekje. Ajo që pam në Itali, ajo që ka po shohim me gjas, edhe pse nuk dua të dal në përfundime të tilla para kohe,
por po shohim diçka të vakët të tillë të ndodh në New York. Early indication that there are less new cases per day, the way we saw in Italy. Sipas anëtarit kyç të grupit Task Force të ngritur në Shtëpinë e Bardhë, Shtetet e Bashkuara do të shohin një rritje të rasteve në ditët në vazhdim. In the next several days to a week or so, we're going to continue to see things go up. Në ditën e vazhdim, pas një jave a më shumë do të shohim një rritje, por nuk duhet të shkurajohemi nga kjo sepse zbutja në të vërtet po funksionon e do të funksionojë. Sipas zotit Fauci, një nga arsyet për këto masa është që të parandalojnë që disa vende të mos shohin një rritje drastike të rasteve. Our goal, which I believe we can accomplish. Qëllimi ynë që besoj se mund të arrijmë është që pikat e nxehta të pandemisë si New Yorku, New Jersey të ndihmojnë që ta kapërcejnë kurpën. Por më e rëndësishmja është të parandalojmë një grupim zonash që nuk kanë shkuar akoma në këtë pikë e të parandalojmë ata që të mbërrinë aty. Përgjigjja për këtë është zbutja e efekteve të pandemisë. Arsyeja pse besojmë tek domosdoshmëria e 30 ditëve shtesë është se tashmë shkoa. The reason why we feel so strongly about the necessity of the additional 30 days is that now is the time. Drejtori i Institutit Kombëtar për Alergjitë dhe Sëmundjet Infektive, Anthony Fauci, u bëri thirrje amerikanëve që të respektojnë udhëzimet për distancim social. This is tough. People are suffering. Është e vështirë, njerëzit po vuajnë, njerëzit po vdesin. Kjo shkakton shqetësim nga pikpamja shoqërore, nga një kënd vështrim ekonomik që të kalosh nëpër një situatë të tillë. Por kjo do të jetë përgjigjja ndaj problemeve tona. Ndaj le të tërhiqemi të gjithë dhe të sigurohemi ndërsa presim për 30 ditët e ardhshme që ta bëjmë me të gjithë forcën që mundemi. Numri i vdekjeve në Shtetet e Bashkuara nga koronavirusi ka arritur në 4081 të mërkurën, duke tejkaluar numrin zyrtar të Kinës. COVID-19 shkakton simptoma të buta ose të moderuara tek shumica e njerëzve, por tek disa, veçanërisht moshuarit dhe njerëzit me probleme shëndetësore ekzistuese, mund të shoqërohet me simptoma të rënda që çojnë deri në vdekje. Në Shqipëri, autoritetet thanë se janë në rrugë të mbarë në përpjekjet për të frenuar përhapjen e koronavirusit dhe nuk e konsideruan problematik numrin e deri tanishëm të vdekjeve, të cilat u rritën ndjeshëm ditët e fundit duke arritur në 15. Drejtuesja e Departamentit të Epidemiologjisë, Silva Bino, i tha Zërit Amerikës po ashtu se as rastet e shtruara në spital nuk mund të konsiderohen të larta, pasi sipas saj numri i tyre mbetet shumë më i ulët se ato që po trajtohen në shtëpi. Shqipëria numëron 259 të prekur nga COVID-19. Njofton nga Tirana korrespondenti ynë Armand Mero. Numri i personave të prekur nga COVID-19 po rritet me ritme thuajse të njëjta pa luhatje të forta, duke arritur në 259 raste të konfirmuara deri mesditën e sotme. Janë testuar 152 persona, të cilët kanë qenë të dyshuar, midis të cilëve kemi patur 16 raste të reja pozitiv me COVID-19. Por ndërsa mesatarja botërore e vdekjeve në raport me numrin e të infektuarve është afërsisht 5%, në Shqipëri ajo është diku te 5.8%. Numri i viktimave 15 të tilla deri tani u rrit ndjeshëm ditët e fundit, 3 vetëm gjatë ditës së dieshme, apo 10 raste që nga mbrëmja e së njëjtës. Mosha mesatare e tyre është 66 vjeç. Një ditë më parë, kryetari demokrat Luzim Basha u shpreh i shqetësuar për numrin e lartë sipas tij të vdekjeve. Përqindja e viktimave në raport me shifrat e konfirmuara mbetet e lartë, çka tregon se për shumë prej është jashtëzakonisht i ulët. Por sipas zonjës Bino, rastet e vdekjeve nuk maten me rregull treshi. Në përgjigje të pyetjeve nga Zëri Amerikës, ajo shpjegoi se autoritetet shëndetësore bëjnë një vlerësim të numrit të vdekjeve dhe kjo bazuar me rastet e dyshuara dhe nga ana tjetër masin dhe raportin e vdekjeve dhe rasteve të shëruara. Këto, shtoi ajo, janë disa indikatorë të rëndësishëm të mënyrës se si po shkon epidemia. Natyrisht, çdo rast vdekje duhet analizuar dhe po analizohet, theksoi zonja Bino. Në spitalin infektiv, sipas të dhënave të përditësuara, deri në mesditë 4 të sëmurë të tjerë janë në një situatë kritike. Në shërbimin e infektiv janë aktualisht të shtruar 79 persona, nga të cilët 7 prej tyre janë në kujdesin intensiv dhe ku 4 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën të intubuar. Pjesa tjetër e të shtruarve gjendet në pavione dhe është e stabilizuar.
Nëse numri të shtruarve aktualisht do t'i shtonin dhe ata që kanë humbur jetën apo që kanë lënë tani më spitalin, raporti me totalin e të prekurve është mbi 40%. Por sipas zonjës Bino nuk mund të konsiderohet i lartë pasi është shumë i ulët se numri i personave që po trajtohen në shtëpi, tha ajo. Në spital, saktësoi zonja Bino, janë shtruar dhe persona që mund të mos shtroheshin, por për shkak të kushteve të tyre familjare, në mungesë të personave që mund të kujdeseshin për ta, ose për shkak të kushteve jo të mira të banesës, ata janë shtruar në spital. Aktualisht, Shqipëria numëron 67 persona të shëruar ose gati 26% të totalit, një shifër mbi mesatarin botërore, deri tani prej afro 21%. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Në Kosovë, duke filluar nga mesnata, hyri në fuqi vendimi i qeverisë për heqjen e tarifave prej 100% ndaj mallrave nga Serbia dhe Bosnja, si dhe për vendosjen e masave reciproke me Serbinë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Kosovë reagoi me një deklaratë ku thuaj se Kosova duhet të heqë të gjitha tarifat dhe të mos krijojë barriera të reja. Ndërkaq vendimi i qeverisë u vlerësua nga zyrtarët e Bashkimit Evropian, të cilët e quajtën si hap të rëndësishëm në një kohë kur Kosova përballet me pasojat e koronavirusit. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaca. Shtetet e Bashkuara u shprehen të pakënaqura me vendimin e qeverisë në detyrë të Kosovës për heqjen e tarifave ndaj mallrave serbe dhe zëvendësimin e tyre me masa reciproke ndaj Serbisë. Në një komunikat të ambasadës amerikane thuhet se Shtetet e Bashkuara ishin të qarta se Kosova duhet të heqë të gjitha tarifat dhe të mos krijojë barriera të reja, sepse këto politika janë të dëmshme për qytetarët e Kosovës dhe i zën frymën ekonomisë së vendit. Në njoftim thuhet se Shtetet e Bashkuara qëndrojnë kundër veprimit të fundit për zbatimin e masave të reciprocitetit, të cilat krijojnë më shumë probleme në kohën kur Shtetet e Bashkuara besojnë se marrëveshjet për linjen ajrore, hekurudhore dhe ato për autostradë të arritura mes të dyja palëve do të rrisin zhvillimin ekonomik kur ato të zbatohen dhe do të krijojnë kushtet e nevojshme për dialog të suksesshëm. Qeveria e Kosovës vendosi të martën heqjen e tarifave ndaj mallrave nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina, si dhe vendosjen shkallë të masave reciproke ndaj Serbisë. Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti tha se ky vendim mbetet në fuqi deri më 15 qershor, me që rast ne do ta bëjmë një vlerësim të gjithëmbarshëm të mbarvajtjes së këtij vendimi, tha zoti Kurti, duke theksuar se me Bosnjë-Hercegovinën e heqim tarifën 100% pa asnjë shtesë tjetër. Vendimi u mbështet nga shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe komisionari për zgjerim Oliver Varhelli, të cilët theksuan rëndësinë e bashkëpunimit rajonal në kohën e pandemisë, por edhe në rinisjen e bisedimeve në mes të Kosovës dhe Serbisë. Zëdhënësi i doganave të Kosovës Adriatik Stavileci i tha Zërit të Amerikës përmes Skype se menjëherë pas vendimit të qeverisë janë larguar kufizimet e tarifave nga sistemi, ndërkaq ka filluar zbatimi i reciprocitetit. Ai tha se që nga heqja e tarifave për lëndën e parë ka pasur rritje të lehtë importesh nga Serbia, ndërkaq tash me heqjen e plotë të tyre mund të pritet rritje e tyre. Ne kemi pas prej Serbisë import rreth 450 milion euro. Derisa nga Bosnia kemi pas import rreth 80 milion euro. Pas aplikimit të kësaj takse, ky import ka rënë në vlera minimale dhe është zhvilluar me 99%, mund të themi që gati është mbyll krejt importi. Por edhe nëse shifet në aspektin tjetër, importi i landës së parë ka qenë rreth 26 milion euro nga Serbia brenda një viti para aplikimit të taksës. Prandaj edhe vendimi i parë ka referuar heqjes së taksës në lëndën e parë dhe si e tillë ne nuk kemi pritur të kemi import enorm nga Serbia të lëndës së parë, sepse edhe para aplikimit të saj nuk ka pas import të madh. Tarifat prej 100% ndaj mallrave serbe u vendosën në nëntor të vitit 2018 nga qeveria ish kryeministrit Ramush Haradinaj në shenjë kundërvënie ndaj qasjes agresive të Beogradit ndaj pavarësisë së Kosovës. Kjo çoi në pezullimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për shkak të refuzimit të Beogradit që të ulet në tryezën e bisedimeve derisa nuk hiqen tarifat. Qeveria e re e Kosovës që doli pas zgjedhjeve të tetorit të vitit 2019 u gjet në ndrysni posaçërisht të Shteteve të Bashkuara për heqjen e tërësishme të tarifave, të cilat u shprehen të pakënaqura me qëndrimin e zotit Kurti për heqjen e kushtëzuar të tyre. Mos pajtimet rreth kësaj çështje përfshin edhe marrëdhëniet ndërmjet partnerëve të koalicionit qeverisës, lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës, që kulmuan me rrëzimin e qeverisë Kurti më 25 mars.
Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Ndërkohë, presidenti Hashim Thaçi hapi sot këshillimet me partitë politike për tejkalimin e situatës së krijuar pas rrëzimit të qeverisë, por skena politike është ndarë rreth mënyrës se si do të veprohet. Lëvizja vetëvendosje po kërkon që vendi të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme pas përfundimit të pandemisë, ndërsa partitë e tjera kërkojnë të jepet hapësirë formimit të një qeverie të re. Njofton korrespondenti ynë në Prishtinë, Leonat Shehu. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha të mërkurës se do të respektoj kushtetutën, ligjet dhe praktikat e deritashme në përpjekjet për tejkalimin e situatës politike pas rrëzimit të qeverisë më 25 mars. Ai bëri këto komente pas takimeve që zhvillojnë daras me kryeministrin e detyrë Albin Kurti, kryetarin e Lidhjes Demokratike Isa Mustafa dhe kryetarin e Partisë Demokratike Kadri Veseli. Gjitha veprimet e metutjeshme që do të ndërmarrë si presidenti vendit pas konsultimeve që do t'i zhvilloj edhe nesër, do t'jenë transparente, do t'jenë plotësisht në përputhshmëri me kushtetutën e Republikës së Kosovës, ligjet, por dhe praktikat e mëhershme. E praktikat e mëhershme kanë qenë ato të deklaruara sipas vullnetit politik të partive politike. Kryeministri e detyrë i Kosovës Albin Kurti, një herësh kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, tha se vetmja zgjidhje është që vendi të shkojë në zgjedhje të reja parlamentare. E kjo është që nuk mund të kapërcejmë diku tjetër duke shpërfillur, duke mohuar nenin 82.2 të Kushtetutës së Republikës Kosovës, që thotë se pas një mocionit të mosbesimit, ajo çfarë ngelet është të shkohet në zgjedhje të reja. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa dhe i Partisë Demokratike Kadri Veseli kundërshtuan thirrjet që vendi të shkojë në zgjedhje. Ne jemi për atë që të bëhet një qeveri e re, duke ndjekur gjitha procedurat kushtetuese dhe procedurën që ka parapa edhe gjykimi i gjykatës kushtetuese të vitit 2014. Vullneti i sovranit është ma legjitimi, po në rrethana kur kemi në situatë të pandemisë, është ndoshta hipokrizi nga njerë të folet për zgjedhje të jashtëzakonshme, kur gjithë mund ta dinë se nuk mund të jenë për 45 ditë zgjedhje të jashtëzakonshme, nuk mund të rrezikojmë qytetarët. Kushtetuta e Kosovës parashet që nëse kryeministri jep dorëheqje ose për arsye të tjera, posti i tij mbetet i lirë, qeveria bie dhe presidenti i Republikës së Kosovës në konsultim me partitë politike ose koalicione që ka fituar shumicën në kuvend, mandaton kandidatin e ri për të formuar qeverinë. Por po ashtu sipas kushtetutës, kuvendi mund të shpërndahet nga presidenti i Republikës së Kosovës pas votimit të suksesshëm të mosbesimit të qeverisë. Presidenti Thaçi, i cili javën e kaluar tha se do të përqendrohet që mos të lejojë që vendi të shkojë në zgjedhje dhe të shpërndahet parlamenti, po i referohet shpjegimit të parë të kushtetutës kur posti i kryeministit mbetet i lirë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio në përgjigje të udhëzimeve për distancimin shoqëror. Vazhdojmë me njoftime të tjera. Rritja e numrit të personave të prekur nga COVID-19 në Shtetet e Bashkuara po shoqërohet me një rritje të kërkesave zyrtare për të përfituar pagesën e papunësisë. Në kushtet e një shtrëngimi gjithnjëre më të madh financiar, pronar biznesesh dhe punonjës po presin ndihmën qeveritare, ndërsa ligjvënësit kanë hedhur në qarkullim idenë e një cikli të dytë shpëtimi financiar. Situata në vend, tashmë epiqendër botërore e pandemisë së koronavirusit, është bërë shkak për një betejë politike. Nga një krizë shëndetësore shumë shpejt në një krizë ekonomike. Një nga ekspertët kryesor të kompanisë financiare Moody's Analytics, Mark Zandi, parashikon se këtë javë do të raportohen 4.5 milion kërkesa të reja për të përfituar pagesë në rast papunësie. Ndërsa rritet e dyqaneve që tregtojnë mallra me pakicë si Macy's dhe Gap po largohen përkohësisht nga puna punojësit e tyre, industria e udhëtimit e shërbime të tjera po përballen me rënje drastike të kërkesës. Bizneset dhe familjet amerikane po presin me dëshpërim ndihmën financiare, pjesë e paketës stimuluese prej 2 trilion dollarësh, e cila parashikon një zgjatje të periudhës pagesës së papunësisë si dhe ndihmë financiare për miliona amerikanë në formën e çeqeve.
both of our incomes Kishim dy burime të ardhurash për faturat, I humbëm të dyja. taken away from us. Presidenti Trump vazhdon të pohojë se që në fillim ai ndërmori veprime të shpejta për të frenuar efektet e koronavirusit. This is a pandemic. Kjo është një pandemi dhe kisha ndjesinë se ishte e tillë shumë kohë përpara se të quhej pandemi. Por her pas here, presidenti ka dhënë mesazhe me të cilat nuk ishin dakord as vetë ekspertët e shëndetit publik që punojnë pranë tij. And again, when you have 15 people, Do të shkojmë nga 15 të sumur tek asnjë. down to close to zero. Kryetaria e Dhomës Përfaqësuesve Nancy Pelosi e kritikoi ashpër zotin Trump gjatë një interviste të dielën për rrjetin televiziv CNN. Sad time for us. Është një kohë e trishtueshme për ne. Duhet të marrim çdo mas paraprake. Mohimi në fillim i situatës nga presidenti ishte vdekje prurës. Was deadly. Presidenti u kundërpërgjigj gjatë një interviste për Fox News. Sad thing. Look, she's Është një gjë e trishtueshme, ajo s'është në Terezi për mendimin tim, ka shumë probleme. Gjatë fundjavës presidenti Trump u tërhoq prej pohimeve për të rihapur bizneset gjatë festës së Pashkëve dhe në vend kësaj ai zgjati deri në fund të muajit prill periudhën për zbatimin e udhëzimeve të Shtëpisë së Bardhë për distancim shoqëror. I think that's doing well. I mean, I look at the streets, you look at New York where there's Mendoj se po funksionon. A e shihni New Yorkun? Nuk ishte pothuajse fare njerëz në rrugë, gjë që nuk e kam parë kurrë më parë. I've never seen that before. Kryetaria e Dhomës Përfaqësuesve Nancy Pelosi foli mbi mundësitë e një cikli të ri ndihme financiare. Demokratët thonë se duan të rrisin fondet për shtetet që kanë nevoja të mëdha për të ardhura, si dhe t'u japin një tjetër ndihmë në para familjeve amerikane. Në Gjermani, shkencëtarët e Universitetit të Marburgut kanë zhvilluar 2 modele aparaturash për frymëmarrje apo respirator të thjeshtë që mund të ndihmojnë për të lehtësuar presionin ndaj spitaleve që po ndeshen me një fluks pacientësh me koronavirus. Të dyja pajisjet mund të prodhohen shpejt, janë me kosto të ulët dhe mund të përdoren në situata kur klinikat nuk kanë kapacitete të mjaftueshme. Pandemia e koronavirusit ka nxitur kompani, shkencëtar dhe shumë qendra akademike që të ndihmojnë në trajtimin e problemit të mungesës së aparaturave për frymëmarrje në shumë spitale për shkak të fluksit të pacientëve të infektuar me COVID-19. Në këtë përpjekje është përfshirë edhe Fakulteti i Fizikës në Universitetin e Marburgut në Gjermani, që ka prodhuar 2 modele të thjeshta respiratorësh. Respiratorët nuk janë të përshtatshëm për trajtimin parësor të rasteve akute të rrugëve të frymëmarrjes të shkaktuar nga COVID-19, thot Caroline Sommer, kandidate për doktoraturë në fushën e fizikës në Universitetin e Marburgut, duke shtuar se ato nuk janë aq të fuqishme sa ventilatorët profesional. Unsere Variante ist so, dass jetzt der Patient, der eben akut betroffen ist, Një pacient I prekur rënd nuk duhet të lidhet direkt me modelin e pajisjes son. Ai së pari duhet të jetë I lidhur me një respirator profesional dhe kur pjesa më kritike e trajtimit të ketë mbaruar, atëherë pacienti mund të përdor pajisjen tonë. Pra, qëllimi është të krijohet një lehtësim për sistemin shëndetësor në mënyrë që ventilatorët profesionist të jenë në dispozicion të pacientëve që janë në gjendje kritike. Not ist, könnte daran angeschlossen werden. Ndërsa njëri është frymëzuar nga një pompë tradicionale dore me funksione shtesë dhe është I automatizuar, respiratori tjetër bazohet në pajisjet e përdorura për të trajtuar sëmundjen e ndërprerjes së gjumit, të quajtur apnea. Genau, dieses CPAP-Gerät ist ein Gerät aus der Schlaftherapie. Po, është një pajisje që përdoret për terapinë e gjumit për të trajtuar çrregullimet e gjumit. Ajo funksionon duke aplikuar presion pozitiv në rrugët e frymëmarrjes së pacientit, duke I lehtësuar procesin e frymëmarrjes. Kjo pajisje është në përdorim në Gjermani. Ky opsion është më I lehtë për vendet e zhvilluara teknologjikisht, sepse këto makina tashmë ekzistojnë në këto vende. Ajo që ne bëm është ndërtimi I një aksesori, jo modifikimi I saj. Kështu që ju duhet të keni pajisjen origjinale plus pajisjen ton dhe më pas ato mund të përdoren nga pacientët. Të dy pajisjet mund të prodhohen shpejt, janë me kosto relativisht të ulët dhe mund të përdoren në situata kur klinikat nuk kanë kapacitete të mjaftueshme për pacientët me probleme të frymëmarrjes. Studentja Caroline Sommer thot se për prodhimin dhe përdorimin komercial të këtyre respiratorëve duhet një miratim përfundimtar dhe u bën thirrje politikanëve që ta bëjnë këtë të mundur në mënyrë që pajisjet sa më shpejt të jenë në dispozicion të spitaleve në Gjermani. Imazhet satelitore të marra këto ditë tregojnë se ndotja e ajrit ka rënë në zonat urbane të Evropës, tani që qytetet të tëra janë në karantinë. Brukseli, Parisi, Madridi, Milanoja dhe Frankfurti
treguan rënje të niveleve mesatare të dioksidit të azotit gjatë muajit mars, krahasuar me të njëjtën periudhë një vit më parë. Të dhënat u morën nga sateliti Sentinel-5 i Agjencisë Evropiane të Hapësirës. Kjo foto është marrë nga sateliti Sentinel-5P që vëzhgon tokën i Agjencisë Evropiane të Hapësirës, tani që Italia Veriore është vetë izoluar si pasojë e koronavirusit. Nga 1 janari deri me 11 mars, nivelet e dioksidit të azotit mbi veriun e Italisë pësuan në 1. Kjo prirje vazhdon ndërsa kufizimet në Itali kanë ulur trafikun e makinave dhe aktivitetet industriale, thot Simonetta Kelly e Programit Evropian të Hapësirës. Ajo thot se ka dhe faktorë të tjerë. Në një farë mënyrë është ulur koncentrimi i niveleve të dioksidit të azotit gjatë muajve të fundit. Kjo rënje mund të shkaktohet sigurisht rezultati i kufizimeve nga koronavirusi, por nuk është shkaku i vetëm. Faktikisht ndikohet nga kushtet atmosferike në përgjithësi. Ulja e dioksidit të azotit mund të ndikohet nga fakti i përdorimit më shumë ose më pak i ngrohjes. Italia është ndër vendet e goditura rënd në Evropë nga koronavirusi. Qeveria ka marrë masa të ashpra vetë izolimi, duke u kërkuar 62 milion banorëve që të qëndrojnë në shtëpi, përveç rasteve kur dalja është absolutisht e nevojshme. Një peisazh i ngjashëm është edhe në provincën Hubei të Kinës, ku ndodhet epiqendra e virusit, qyteti Wuhan. Nga 20 dhjetori i vitit të kaluar deri me 16 mars, në provincën Hubei u vure një rënje dramatike ndotjeve të dioksidit të azotit. Sigurisht për shkak të faktit që në Hubei të Kinës të gjitha aktivitetet u reduktuan dramatikisht, si rezultati i masave të izolimit ndaj virusit. U ndaluan aktivitetet industriale dhe në rrugë nuk pati makina, por edhe ndoshta për faktin që përkoi me vitin e ri kinez. Dioksidi i azotit është ndotës i arit dhe formohet si rezultati i djegjes së motorëve me naftë dhe aktiviteteve të tjera njerëzore. Në O2 është një ndotës i jetë shkurtër që rrin në atmosferë, zakonisht më pak se një ditë, para se të depozitohet ose reagojë me gazet e tjera, që do thotë se qëndron mjaft pranë zonave ku janë shqiruar. Pjesa më e madhe e ndotjeve prodhohen nga aktivitetet njerëzore si trafiku, prodhimi i energjisë, ngrohja e banorëve dhe aktivitetet e tjera industriale. I lëshuar në hapësirë tetor në vitit 2017, Sentinel-5P është sateliti i parë për monitorimin e atmosferës në programin Copernicus të monitorimit të tokës nga Agjencia Evropiane e Hapësirës. Sateliti është i pajisur me instrumentin që ndjek gjumet e një morie gazesh, përfshi dioksidin e azotit, ozonin, dioksidin e squfrit, metanin dhe shumë të tjera. Zonja Kelly thotë se ka vënë re shembuj të ngjashëm, siç ishte rasti kur Pekini zhvilloi lojrat olimpike verore në vitin 2008. Para se të ndajemi për sonte, i rikthehemi njoftimeve kryesore. Numri i vdekjeve nga koronavirusi në Shtetet e Bashkuara është rreth 4100 sipas zyrtarëve të shëndetësisë. Shtetet e Bashkuara kanë tani 190.000 persona të konfirmuar me COVID-19, numri më i lartë i të infektuarve në mbar botën, i cili po i afrohet 1 milionshit. Në Shtetet e Bashkuara, New Yorku është epiqendra e sëmundjes. Në shtetin e New Yorkut janë deri tani mbi 1500 të vdekur. Këtu e përfundojmë ditarin për sonte. Ky emision u transmetua i regjistruar paraprakisht dhe jo në studio në përgjigje të udhëzimeve për distancimin shoqëror. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.